kur njeriu është duke dhënë shpirt, vinë engjëjt dhe e përgëzojnë. Çfarë përgëzojnë engjëjt? Çfarë do ndodhi me ne vëllezër motër? Thonë më qartë. E shpjegoni më atë Zot surën Fusilat. Çfarë do ndodhi? Për çfarë kishte fjalën profeti? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Tha ato që kanë besu të madhin Zot dhe janë të qëndrushëm në besimin e fesë islame. Edhe vjen koha, edhe ato do vdesin, edhe pejgamberët kanë ndek, gjithë dhe uliat e Zotit që kanë qenë për para, kanë shku ke i madhi Zot, kollon nefsin dhe i këtë ilmo, thumë me i lejna tur që unë, shdo krije Zot ashtë jo i vdekin, gjithë do vini ke unë. Zot i shpjegon, këte që të pëthosht e profeti, ato cilët do të besojnë dhe mbajnë fuqishën besimin e tyre, tete në zelul me laike, zbresin engjët dhe i thojnë, Ella të khafu, wala të ahzenu. I thojnë, direkt e ses, a tham që është e rëndë shumë, a e kështë thonë Jahjaj dhe Isai, pa që Zotit është me mu ditën kur linda, kur do vdes dhe kur do të dalë para Zotit. Tu ka nevoj për i support, ka nevoj për një ndim të madhe nga Zotit. Dhe aje bjen për besimtarë dhe besimtarë dhe ndershme, thot, ato cilët thanë, Zotit është i vërteti, dhe janë të fuqishëm fejn islame, thot, i zbresin engjët dhe i thojnë, mosu dëshpro dhe mosu frikso. Kanë thonë djetarët, i thojnë, mosu dëshpro për familjen që le, se Zotit nuk do t'i haroj ato, dhe mosu frikso për udhtimin botën tjetër, se ne jemi me ty. O e bëshiru, vazhdojnë ajeti, bil gjennet i leti këntum të adun, jo, të friksojni, kurse si, ju sot po përgëzojni me gjennetin e përjetëshëm ku do t'jeni për gjithmonë. Do t'keni në të çaj u donë shpirti dhe çaj u donë zemra, se vetë do t'ju presi si miq, Zoti gjithësis. Zoti gjithësis. Dhe profeti tha, o Aishe, kur njeriu po jep shpirt dhe e merr këtë përgëzim, thot, o sa mirë ta takoj Zotin, e Zoti donë ta takoj atë. Kur njeriu t'i thonë këto fjalë, pra është në mundimin e dhënjës shpirtit, i vinë këto fjalë qetësohet dhe e zem paqja dhe kujdesi Zotit. Dhe ai në shpirtin e tij thot, o Zot, ku je, vi takoj sa i miri e ti. Dhe kur ai thot kështu, Zoti e don atë. Kurse kur i vjen dhe i thot, njeri i keq ke qenë shumë, krime ke bërë, gjakun dhe djersën në njerëzve ke pi, zhullume pafund i ke bën tokën time. I thot i madhi Zot, dhe engjëjt nuk e përgëzojnë, po i tregojnë dënimin, a i thot, oh, nuk du takim me Zotin, se un paskam dënim, Zoti se don takimin me ta.